Përshëndetje miqtë të ECN për Prishtinë. Kësa jave, kemi tëftuar kryetarin e komunës së Prishtinës pas 6 muajve. Ai do të na mësoj shumë çka për premtime që ka rriti mbaj gjatë këtyre 6 muajve dhe atyre që do t'i mbaj në vazhdim. Përshëndetje, kryetar. Përshëndetje. U bën tash 6 muaj që jeni në krye të komunës së Prishtinës. A mund më na tregu çka ka ndryshuar përgjithsi dinamikën e jetës tënde nga një profesor në universitet e tash kryetar komune? Ka ndryshu shumë gjona në dinamik. Profesori është profesion që ligjeron, e ke kohën me studenta, profesionalisht lexon te për ma shumë, dërsa kur jenë postin e kryetarit, jenë 24 orë. Edhe kur bjen me flajt natën, me ndonë për një problem në një lagje, ku janë anku qytetarët, mos po ndodhë në i diçka tjetër, pra është dinamik tjetër, me gjithat kisha me thonë për mu, kjo punë është puna ma interesante që kom pas në jetë. Jemi këtu pranë objektit komunës, nëse mund është me në tregu qka ka ndryshu këta 6 muajt e mrena po flasim komunën e Prishtinës. Pas 6 muajt edhe pse janë 4 vite mandat, më shumë se 30% të tyre janë realizua. Kur flasim për transparencë, kur flasim për mënyrën e punësimit në administratë, ju e përmendet në komunë, e kemi tashmë one stop shop, nuk ka nevoj që të endën 3 herë, shko paguj, kthehu mere një vullje me një sportel, prete me numrin, ka certifikatat online, cilat për 28 orë gjenë certifikata në shtëpi, e ka shumë e shumë projekte tjera cilat i kena fillu, lirimin prej taksave rastet sociale, lirimin prej taksave administrative, grupet e rezikuara, dhe fillimin atyre projekteve për cilat kemi bisedu. Tashmë jemi në fazën e përfundimtare, e di arbëresht se keni bo një janare pa të të bërë pytjen ku janë kifle dhe alo 3 ditë para se pasi që kemë filluar, mund të me knatësi që tash pej shtatorit fillon programin shujtave për klasat 1-5, po i dhe instaloj mormonet në për shkolla, për çantat, sepse vizitat sistematike cilat i kemi bërë për erët parë që nga vitit 2010 regojnë se ka probleme me shpin të fëmijet, të janë gjonat të cilat po i realizojmë një nga një, dhe naturisht kemë filluar ato projekte të mdhaja. Transportin publik që për mua ka me qenë projekti më madhor që une dhe ta kemë gjatë ti mandati, duke mëse haruar, premtimin tim më të rëndësishëm, ujin, i cili mbetet sfida ma e madhe e Prishtinës. Dhe me thonë, në qëfë se kam në i siklet natën që tërkohën, dhe me thonë, e kam kështu që a do të realizojmë është ujin, edhe pse edhe aty kemë punu mjaftë shumë, por lufta kryesore mbetet kompetencat, të cilët ne kërkojmë që të marim më shumë përgjithësi si komunë, edhe tash e presim edhe qeverinë e re në mënyrë që pa marë parasysh cila është ajo, ti diskutojmë me ta këto kompetenca për ta përmirësu gjendjen. I përmendë ndërtimin e qerdheve, kur fillojnë, si do të bëhet, se kjo gjithçka lidhet me buxhetin, sa janë dora parat për ndërtimin e qerdheve, kur do të fillojnë, cilat janë gjasat që më fillu ndoshta në shtator? Problemi kryesor që ka qenë dhe është në Prishtinë, nuk janë ndërtimet, nuk janë investimet kapitale, sepse mund tëmë se Komuna Prishtinës është një prej komunave cila qëndronë mësë mire i sa i përket buxhetit të investimeve kapitale. Por problemi gjithmonë ka qenë që Ministria e ka kufizu numrin e të punësuarve në komunë, me që rast nuk ke mund me hapë qerë dhe të reja, sepse do duhet mërsh edukatore të reja në punë. Ne tash i kemi gjetë një model që ta anashkalojmë dhe këtë do ta shpjegojmë, në mënyrë që bashkë me prinderit të lidhëm në përlagje, ku ata kryojnë shoqat të prinderve, dhe pastaj me modelin zicrane kryojnë edhe bordin dhe me monitorim të komunës e odheqin, do me thonë një qerde, me ndihmën tonë që investimet kapitalit ndërtesat të jenë tonat, të japim mundësin që ushimin të ablempi qerdës qëndrore, ta kemi kushtin që një piesë e fëmijëve të jenë me kostot të përvalushme, dhe që se funksionon si që ka funksionu në shtetet e tjera evropiane, unë mendoj se do të kemi mundësin të apëm shumë më shumë institucione parashkollore. Si jo plani, sa si vjetë, sa me fillu ndërtimi, sa qerteve si vjetë? Po si vjetë janë vetë se të ndërtuara, me thoni kemi dikun 3 godina që kam përfundu, që është në Evali, në Lagjen Mati, janë o disa tjera, por po tentojmë që dhe disa që nuk kanë qenë të parapara për qerve, që të shofim se me një investim të vogël a mund të kthejmë në ndërtesa për qerve. Sot e kam nënshkruar me Komisionin Evropian dhe IOM-in kontratën për ndërtimin e qerdhës në lagjen Arbëria, të cilën fillojmë ndërtimin mars të vitit të arshëm.
ne po ndodhemi në një shesh që quhet sheshi Adem Jashari, i cili tashmë ne po planifikojmë ku është edhe kjo përmendorja Bashkim Vllaznimit. Ne po duam që ta bëjmë një konkurs për këtë shesh në mënyrë që tregojmë dhe të shohim për arkitektët e ri se a kanë ide se si do duhet duke ky shesh. Për mua dhe ajo që e kam mendu une, po nuk jam arkitekt, është hapja një parku këtu, që mos të ketë plaka, por të ketë gjelbrim, të ketë druj, dhe ndoshta edhe ndonjë fushë sportive. Dhe në të njëjtën kohë, momentalisht me ju tregu drejt, jemi duke punu në riparimin e këtyre shkallëve të cilat janë këtu, që besoj se shumë shpejt do ta bëjmë rregullimin, të cilat viç që shihni këtu, ka vite e vite ku njerëzit kalojnë dhe nuk kemi qenë në gjendje që ti ndërtojmë pak shkallë. Flasim tash për qeverinë e re, sa po mendon për bloku opozitar që mund me kriju një qeveri, e ndoshta me ndihmua dhe komunës, është ligji për Prishtinën. Po në qoftë se flas për nga aspekti i kryetarit të komunës, për mua është në rëndësi që të kemi qeveri sa më shpejt, për shkak se nuk hasim në komunikim, do me thonë, sa herë që shkrujmë letra, tash hasim në mos përgjigje, duke kjo është një vakum, kisha me thonë, situata politike, dhe mendoj se ne kemi filluar punën në Ligjin për Prishtinën. Kemi një koncept punim bashkë me ministrinë, bashkë me disa organizata jo qeveritare, në mënyrë që ta kemi draftin gati. Dy këshilltarë të kuvendit komunal, partisë vetë vendose, janë regjistru si deputet kuvendit të Kosovës. Janë edhe ish drejtori tashme Jusuf Thaçi që është larguar, ushtruesi i detyrës Adonis Tahiri nuk është më, si po mendon me ezitën këtë situatë, sa po mendon që kanë me të penalizu, ndoshta pak në kryetar llokun tënë. Fisniku me buhinjë një antar të kuvendit komunal, që ata nuk kanë qenë pjesë e ekzekutivit. Më duket se në radhë janë pas puhijes Bardha Dida, e cila do ta merë postin e këshilltarës e kuvendit komunal. Ndërsa pas Fisnikut, më duket se është Krishnik Ahmeti, se është Arben Vitia për e. Shofë se do të zgjidhja në mes të lejimit të ndërtimeve pa leje, lejlet të ndërtojnë se unë shëllën dy gjelltore apo disa gjelltore, unë do të isha që ta vendosim regullin dhe rëndin. Pa e minimizuar problemin që është shkaktuar një shok në sektorin e ndërtimtarisë, me që rast tash duam që me të vërtet të alirojmë për të ajbojmë me regull, dhe në atë aspekt të me tonë kjo shok të kthehet në një zhvillim. Menoj se që se punojmë me regull, atër zhvillimi do tjetë shumë a i qëndru shumë edhe ma afat gjallë. Përgjigja e Shpendametit ndaj kritikave të opozitës, e të analisteve që nuk po mund me adol me qeverisë me Prishtinën përshkak se po i ndrojnë shumë shpesh drejtort, e kritika gjithmonë do të ketë, dhe kritika do t'i mirë presë gjithmonë, por kritika që janë me qëllim të mirë edhe do të mundohem t'i bindim krejt qytetarët. Mendoj se Prishtina për këto 6 muaj ka bërë shumë a shumë se sa në 4 apo 6 vitet e fundit që ka ndodhë, duke e marë parasysh që kemi vendosë një model të ri të qeverisës, e cila jo vetëm që po shihet këtu, po edhe në vendet për rreth do të mirët edhe si model. Por po e them, nuk është tash që kjo është një qeverisje perfekte, gjithmonë do të ketë vend për kritikë. Java arshme fillojmë me pengjesat anti-parking në për trotuare, të cilat i kemi pa në gjithdo qytet, cilat nuk kanë qenë këtu, po do t'i vendosim në për rrugë ku janë ma problematike, dhe fillojmë me parkingun me pagjes në qender, dhe besoj që nga shtatori do të mund fillojmë edhe pagjesat me SMS, në qender nuk mund të parkosh më shumë se 2 orë në që se nuk je banor i qendrës, në mënyrë që sa më pak të hynë njerëzit në qendër dhe krahas përmirësimit të transportit publik, kjo duhet të jetë zgjidhja. Shumë shpejt do të dërgojmë propozimin për krijimin e kompanisë publike Parkingu Prishtina, që do t'i menaxhojë të gjitha hapësirat e parkingut, dhe unë themi kemi marrë modelet më të mira që ta bëjmë një model ndoshta që është mbi të tjera. Miq të dashur, mësuam shumë çka nga kryetari i komunës Prishtinës, se çka do të fillojë nga një shtatori, do të fillojë me realizimin premtimeve, ndoshta edhe me ndërtimin e qerdheve, parkingut,
e deri në fund vjetorit do të shohim se sa do të arrij ti përmbush këto premtime. Edhe një herë kryetar, faleminderit shumë që ishe pjesë e ecjes në për Prishtinë. Edhe na premton që ndoshta mas 5 javë do të jesh prapë në safir e jo mas 6 muajve. Natyrisht kur të gjejmë kohën e përbashkët, unë jam interesuar që të jam sa më shpesh të shpjegoj për këto gjëra. Thash 4 vite mandat, besoj se brenda 4 viteve jo vetëm ato 12 zotime tona, por unë tashmë jam shumë i bindur se do t'i realizojmë edhe shumë të tjera. Përfshi këto dhe premtimin që t'jem sa më shpesh në emisionin e juaj.